Ate pyetën be jamerin Allah dhe i thani ja Rasulallah, a do të shohim Allah në ditën e gjikimit? Tha be jameri sallallahu alaihi sallam, a kini pengesa natën kur s'ka mjegulla dhe kur a hana ka të rëmbeqe? A e shifni hanën? Ta e shohim dilin kur a kur kru ka mjegulla bik të drekës e shifni? Ta po, ta do të shifni Allah në kështu qartës. Qartë do të shifni Allah si kjo këmë shefët, dili dhe hana, në kohën e jodë në megullë, kështu Allah unë azze o gjellë, ditën e gjikimit, do të shofin besimtarë, e ka prej atyre, të cilët e shofin Allah unë azze o gjellë dhe ma shpesh, pra ta transmiton e ameshi, dhe Gjubejr, dhe sa i dibri Gjubejri, i cili thotë, ka prej besimtarëve të cilët, e shofin Allah unë azze o gjellë djerën dhe ditë, më njësë dhe mramje. Pa atë të pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ma pak në gjennetin e Allahut ka i cili, hecë në vend banimin e ti nimi vitë, më shumë ka i cili, e shef Allah unë azze o gjellë, e shiqon fitiren e bukur të Allahut azze o gjellë, më njësë dhe mramje. Pa atë të nëse mundeni, që mësë ju ikin këto dinamoze banjë, para lindjes së dillit dhe para perëndimit. Pa atë të pejgamberi sallallahu alaihi sallam, men salla al bardejni dhe khalel gjenne, kush kujdeset për dinamoze të freskta, do të hinë gjennetin Allah. Aja namazi sabah, dhe namazi këndis, ka njerë që e shofin Allah, në kone namazit të sabah, dhe në kone namazit të i këndis, janë të përherëshëm, të përditëshëm, që e shofin Allah në azze o gjellë, të mirë që janë në knaqësi, të ullën në kultuke duke shiqu, qka duke shiqu? Duke shiqu Allah në azze o gjellë. Ja është rëkë për jashtohet mundësia, që Allah në azze o gjellë do njëherë, të shifet befas, ka se ka ardhë disa transmitime, që është ndryqon gjenneti, dhe ingrejnë kokat banor të gjennetit që qojnë, atërë Allahu Azze o Gjell ju paracitët dhe ju thot, o banor të gjennetit a jeni të knaqër, kërkoni qka doni do t'ja për lëcoj dëshiren, e harojnë begatit të gjennetit, i harojnë të mirat të gjennetit, kur të ashtë qojnë fitirën Allahu Azze o Gjell, tha qëndërojnë me ketë lumturi dhe me ketë gnajtësi me Allahun, dhe deri sa të largohet Allahu Azze o Gjell, e ngele vetëm begatit dhe mirësit e Allah. Pa transmetonu më dërdara di Allah anha, e cila thot, e kam dëgju Fudail ibn, e Fudale ibn Ubejdin, i cili thënë, e bante këtë dua, shpesher dhe pretendonte dhe thënte, se kam dëgju për nga merin Allah, duke bo këtë dua, e cili thënte për nga merin Allah, Allahumme inni eselu kërrida ba'de l'kada, o, zëti madhë, në bandë të jemi knaqër me atë që e këtë saktu, o bërë dhe lajish e ba dhe lmaut, në bandë të jemi të knaqër për vdekes, o ledhe të nëdhari ila o gjhik, në bandë të mundër, që të shijojmë knajtësi duke shiqu fitirën Allah. Pa të djetarë ka thonë, për jetimi knajtësis e shiqimit Allah u djerëzit duke janë të barabartë, ata të cilët, e njofin Allahun ma mirë, ata që e dojnë Allahun ma shumë, ata që e njofin Allahun ma shumë, ata që e adhërojnë Allahun ma shumë, knoqen ma shumë duke shiqu Allahun azze o gjellë. Pa atë për jomeri Allahu, i lutë Allahu që Allahu ti dhëroj e knajtësi në shiqimin e fitirës e ti, o shauka ila likaik, o zët në përmëllo për takimin të, o zëti madhë, në banë që të përmëllomi, që të komi me atë, që të shofë mi fitirën e Allahut azze o gjellë.